Lavdi I takon vetëm Allahu Gjelle Gjelaluhu. Atë lavdërojmë, e madhrojmë, adhurojmë në mëngjes dhe në mbrëmje. Lavdi përket vetëm Allahu Gjelle Gjelaluhu I cili është I pari pa fillim dhe I fundit pa mbarim. Lavdi takon vetëm Allahu Gjelle Gjelaluhu, se vetëm ai meriton të adhurohet dhe askush tjetër përpos tij. Nuk ka zot tjetër përveç tij dhe nuk meriton askush të adhurohet vetëm se ai Allahu Gjelle Gjelaluhu. Salavat dhe selamet, përshëndetje tona e dërgojmë të dashurit tonë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes e tij, shokëve të tij dhe të gjithë atyre të cilët e ndjekin dhe e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Allahu Gjelle Gjelaluhu porosit dhe thot: O ju që keni besuar, o ju musliman, o ju besim drejt, keni frikë Zotin tuaj me frikë të sinqert dhe mos lejoni të vdisni ndryshe asesi vetëm se duke qenë musliman. Ndërsa profeti Muhammed alayhi salatu wasalam thot dhe këshillon se fjala më e mirë është fjala e Allahut, Kur'ani famlar. Rruga më e mirë është ajo rrugë që ndoqi sallallahu alaihi wasallam, më pas udhëhecit e drejtë Ebu Bekri, Omeri, Uthmani, Aliu dhe gjithë sahabët e përgjithësi. Të nderuar vëllezër besimtarë, sot është ditë e gjumah. Padyshim se shtëpitë e Allahu Gjelle Gjelaluhu janë të stërmbushura. Presin në çdo çast dhe moment që të këshillohen dhe të forcojnë imanin e tyre. Ndërsa imani është bindje e brendshme dhe lidhje me Zotin Gjelle Gjelaluhu që ta shton dashurinë dhe madhrimin ndaj tij. Nuk ka diçka më shumë që shton imanin se sa fjala e Allahut Azza wa Jall, se sa Kur'ani famlarët. Ne shpesh lexojmë Kur'an, mirë po nuk ndalemi me meditu ajetet dhe citatet e Allahut Azza wa Jall. Për këtë, shumë komentues të Kur'anit kanë komentu ajete, mirë po ka hala hapësirë deri në ditën e gjykimit që secili dietar, secili shkencëtar, secili intelektual që don një çast Kur'anit mund të gjejë gjëra të reja. Në surën Ghafir, që është surja e 40 dhe ka zbrit në Mekë, flet për krijimin e njeriut, flet për madhërimin e Allahu Gjelle Gjelaluhu, flet për xhenetin dhe xhehenemin. Mirë po ne do të ndalemi vetëm në një ajet për këtyre ajeteve dhe ta shohim se çka flet Allahu Gjelle Gjelaluhu dhe çka thot dhe çfarë karakteristika dhe cilësi I përshkruan për veten e tij vetëm në një ajet, që ne shpeshherë e lexojmë mirë po nuk ndalemi. Është fjala për ajetin e 3 të surës Ghafir, që Allahu Gjelle Gjelaluhu thot në të: غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. Në gjithë ajet janë përfshi 6 cilësi të Allahu Gjelle Gjelaluhu që nuk I posedon askush. Krejt ajete dhe fjalë të shkurtë, mirë po kuptimin shumë madhor. E para atyre ghafiri dhanbi, falës I gjunaheve, ko e përshkruan Allahu Gjelle Gjelaluhu veten e tij. Shishoni çfarë Zoti dhe çfarë krijuesi bujare të mirë e kemi. Ghafiri dhanb, falës I gjunaheve. Ajeti I parë, fjala e parë në këtë ajet, ghafiri dhanb, fal gjunahet. Pa kërku hiç ti prej tina, pa u bëndu hiç, pa ju lut hiç, ghafiri dhanb, fal mëkate. Pastaj waqabili tawb, e dyta, pranon pendimin, tawbe. A thua vallë pse nuk ka thonë fillimisht pranon pendimin, pastaj I fal gjunahet. Se kjo është cilësi e njeriut, njëherë me I kërku diçka, pastaj me të fal. Pa I thon falem, nuk të fal. E Allahu Gjelle Gjelaluhu është kundërta. Lejse kimithlihi shay, nuk është sikur sa ai asgjë. Ghafiri dhanb, falës I gjunaheve dhe mëkateve. Qabili tawb, pranon pendimin prej robërve të tij. Shadidul iqab, do të pas parasysh dënues I rrept, ndëshkues I ashpër. Pastaj dhit taul, është bamirës I madh.
La ilaha illa hu, nuk ka zot tjetër përveç atij, ilaihi al-masir, tek ai është e ardhmja e çdo kujt. Këto 6 cilësi, 6 veçori, 6 karakteristika që Allahu Gjelle Gjelaluhu po i përmend për veten e tij. Për çka? Me shtin një dashuri të robi i vet. Në momentin kur dëgjon se ghafir i dhanb, fal mëkate, fal gjunahe. Para mendo tash me qenë një njeri me pas një firmë edhe me i dal emri atij njeri se fal mall, fal pasuri, jep makina, ku ta diune. Shpërndon. A thua vallë çfarë të lovije ka më bote ky njeri atje? Vetëm ka 100 euro më shku me i shpërndon një njeri, ka më mbush dhe më thonë krejt qytetin janë më shku me kërku prej tij. A thua vallë gjunat kush t'i falë? Kush mundet me t'i falë gjunat? Kur kush? As ti vetesh nuk mundesh me falë gjunat. Mundesh më pëndu, mirë po atë falën gjunat nuk e din, veç Allahu Gjelle Gjelalu e din. Po para prakesh në mëshira Allahut Azza wa Jall është shumë e madhe. Për që ata dhe po thot, ghafir i dhanb, falës i gjunaheve i dhe mëkateve. Në ajetin tjetër në surën Ali Imran, Allahu Gjelle Gjelaluhu po thot, "Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah." E kush i fal gjunat përveç Allahu Gjelle Gjelaluhu. Për këtë njeriu, momentin kur e dëgjon se është falës i gjunaheve për Zotin krijuesin e vet, atëherë shpreson te ai. Shpreson se Allahu Gjelle Gjelaluhu ka mja falë mëkatet. Nëse lexon ajetin tjetër, "Wa kana Allahu ghafuran rahima." Dhe Allahu Gjelle Gjelaluhu është mëshirues, mëshirëplot, falës i mëkateve. Këtë është një shpresë dhe dashuri ndaj Zotit tënd, se me të vërtetë dhe me thonë e ke një Zot bujar i cili nuk do të ndëshkon. Pastaj hadithin kutsi, që e tha Allahu Gjelle Gjelaluhu nëpërmjet profetit Muhammed alayhi salatu wasalam, hadith madhështor vallahi. Me bomë dhe gju të rënqeset trupi. Thot Allahu Gjelle Gjelaluhu, "Lau balagat dhunubeke anana as-sama." Nëse gjunahet tona e arin kulmin e qiellit. Dhe me thonë gjunahet tua prej tokës jon deri në qiell. Para më sa është hapësira e madhe. Thumma ataytani. Pastaj më takon mua. Po thot Allahu Gjelle Gjelaluhu, me çdo gjunah prej tokës deri në qiell. A thua vallë çka ka mërmendje ty? Po thot Allahu, "Walam tushrik li shay'a." Mirë po nuk më ki bo shirk, nuk më ki bo ortak, nuk e shku dikuj tjetër më ju lut, mirë po e ki di që është një Zot. "Ghafartu laka wala ubali." Krejt t'i fali gjunahet, edhe nuk është kur gjo për mu. Që thot popullit e na, me përkthy këtë fjalë në gjuhën arabe, se gjuha arabe shumë e madhe e gjuhën, "Wala ubali", nuk më gjenë gjuhë. Krejt pasunin me taja, kur gjo nuk është në mu. E Allahu Gjelle Gjelaluhu po thot, "Wala ubali", krejt gjunat t'i fali. Sa toka në qiell më kur, mirë po vetëm mos po shirk. Kjo nuk do me thonë që me qelë derën e me bërë gjunahe, mirë po mëkati kryesor dhe i pafalshëm është ortakria. Është ortakria që njeriu me i bo ortak Allahu Gjelle Gjelaluhu. E këto Allahu Azza wa Jalla nuk e fal. Pastaj thot, "Nëse gjunahet tuaja janë sa shkuma e detit, më takon mua, nuk më ki bo shirk, ti fali. Nëse gjunahet tuaja janë sa toka, sa peshon toka, nuk më ki bo shirk, ti fali." Kush ti fal tjetër? "Wa man yaghfiru dhunub." Vetëm Allahu Gjelle Gjelaluhu është ai i cili i fal mëkatet. Gjithashtu pranon pendimin. Në momentin kur robi e di që Allahu Gjelle Gjelaluhu pranon pendimin e tij, gëzohet. Po para prakisht edhe Allahu Gjelle Gjelaluhu në mënyrë reciproke gëzohet nëse ti pendohesh. Shumë ajete në Kur'an, Allahu Gjelle Gjelaluhu thot, "Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin." Vërtet Zoti i dhan ata të cilët pendohen dhe ata të cilët pastrohen. Gjithashtu në ajetin tjetër, "Inna Allaha yaqbalu at-tawbata", vërtet Allahu Gjelle Gjelaluhu e pranon pendimin e robit të tij, përderisa mos t'i vjen vdekja. Ose në hadithin tjetër, Allahu Gjelle Gjelaluhu gëzohet me pendimin e robit të vet. Në një hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po tregon dhe kjo derë është e hapur derisa të lind dielli nga perëndimi dhe derisa të është njeriu i gjallë në këtë jetë. Thot Allahu, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam,
vërtet Allahu e pranon pendimin e robit të vet derisa të vjen gargare me përkthyr shqip derisa të vjen shpirti në fyt, halku, që kjo pjesa që është në fyt, deri në çat moment që mos mundesh me fol, nuk mundesh me shqiptu asgjë, deri në çat moment Allahu xhalla xhelaluhu e pranon pendimin. Mirë po, a ja vlen me lon pendimin deri në çat moment? A din ti momenti kur është ai moment? Nuk e din. Atëherë domethënë duhet të pendu më herët e para prakisht me kërku falje Allahut azza wa jalla. Cilësia e tretë e Allahut azza wa jalla që përshkruan veten e tij, dënues i ashpër, shadidul iqab. Përkundër shadidul iqab. Për ata të cilët kanë bërë sejdë, kanë lutur Allahun xhalla xhelaluhu, kanë xheru, kanë shkuar në hax, kanë bërë mirë ndaj prindërve? Jo. Për ata të cilët janë mohues, për ata të cilët janë arrogant, për ata të cilët janë mendimdhej, për ata të cilët nuk kanë besuar Zot, për ata të cilët e kanë përgënjeshtruar ditën e fundit të ahiretin, shadidul iqab, është i rreth në dënimin e tij. E pse është i rreth? Se ka shumë argumente, kanë jetuar me fakte, kanë pas argumente të qarta që kanë ardhur pejgamberët me lajë të libra, kanë shpjeguar njerëz, mirë po prapë domethënë ka thonë që nuk ka Zot. Për çka na kjo dynja, tjetër në dynja le të bëhet çka ton me mua. E për ata që thonë çka ton le të bëhet me mua, dhe se nuk ka ditë gjykimi dhe nuk na gjykon askush, atëherë shadidul iqab, domethënë është i rreth në dënimin e tij. Po para prakisht shumë ajete të qarta që flasin në Kur'an edhe në librat e tjerë, që Allahu xhalla xhelaluhu na tërheq vërejtën se inna Allaha shadidul iqab, vërtet Allahu është i rrezikshëm në dënimin e tij. Dënimi i tij është i dhimbshëm, dënimi i tij është i madh. Pastaj edhe për xhenemin kur thotë wattaqun nar allati waquduha an-nas. Keni frikë zjarrit në xhenemin që lëndët djegëse janë njerëzit dhe gurët. Ndërsa për xhenemin vetëm një prej ajeteve që ka përshkruar në gjuzin e fundit sura Amma, thot Allahu xhalla xhelaluhu inna jahannama kanat mirsada lit-taghina ma'aba labithina fiha ahqaba la yadhuquna fiha bardan wala sharaba illa hamima wa ghasaqa jazaa'an wifaqa. Çdo të thot xhenemi është në prit, është ai pret xhenemi disa njerëz, apo balkon, është vend strehim i arrogantëve. Aty do të mbesin për tërë kohën dhe gjithmonë. Aty nuk do të shijojnë as freskim e as pije, përveç ujë të val e kalbësir, e ndëshkimi është i merituar për ta. Pra këto ajete qartësojnë se vërtet Allahu xhalla xhelaluhu e ka dënimin e dhimbshëm. Mirë po për kënd, po tregon Allahu xhalla xhelaluhu për arrogant dhe për ata të cilët nuk ju kanë bind Allahut azza wa jall. E besimtari kur e din se është dënimi i tij i ashpër, atëherë friksohet prej tij. E katërta është bëmirës, dhëtë paull. Bëmirës i janë çdo kujt, ati që e dën dhe ati që nuk e dën Allahu xhalla xhelaluhu. Ati që e beson dhe ati që nuk e beson. Ati që i përkullet, po edhe ati që është mendiman. Dhëtë paull është bëmirës Allahu xhalla xhelaluhu. Për arsye se kjo dynja nuk ka vlerë te Zoti xhalla xhelaluhu. Kjo dynja nuk ka vlerë. Allah azza wa jalla nuk ka nevojë për ne. Ne kemi nevojë për të. Mirë po ajna jetë prej zvontive të ti, prej mirësive të ti, prej begative të ti. Edhe nëse lexojmë Kur'anin e shumë ajete tjera, e gjejmë se Allah azza wa jalla thot në Kur'an, "Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha." Kjo është fadl, kjo është mirësi, zvonti Allah, yu'ti man yasha. I jep kujt e doj. Ki po disa njerëz, më radhën shtëpi, në familje, një vëlla është pasanik, tjetri nuk është. Një vajzë është ma pasanike, tjetra nuk është. Shiqo rrethin, shiqo shoqërinë, shiqo mahallën, shiqo pak qytetarët qytetin. Disa kanë shumë, disa s'kan hiç, disa kanë pak, disa s'kan hiç. Dhalika fadlullah. Kjo është vullneti e Allahut azza wa jall, i jep kujt e doj. Wallahu yahtassu bi rahmetihi. E Allah azza wa jall me mëshirën e vet, yahtas i zgjedh disa kon të doj. Fadlin, vullnetin ja jep gjithkujt, mirë po mëshirën, rahmetin, udhëzimin e tij, yahtassu i zgjedh robërit e vet. Pastaj wallahu dhul fadlil azim. Vullnetia e Allahut azza wa jall është shumë e madhe. Wa in ta'uddu ni'mat Allah, nëse i numroni të mirat e Zotit, nuk keni mundësi me numru, pse janë të shumta. Wala in shakartum la azidannakum. Nëse falenderoni, do t'ju shtojë të mirat e mia ndaj jush. Gjithashtu në këtë surë, në surën Ghafir,
lexojmë se prej mundhëntive të Allahut Azza wa Jall, që është i mëshirshëm, është bujar, është fisnik, është i dashur, është i butë, është i e lexojmë ajetin men amila sayyi'atan. Kush punon keq për juve. Po thot Allahu në Kur'an, dëgjoni këtë ajet. Men amila sayyi'atan fala yujza illa mithlaha. Kush punon keq për juve, ai ka mos përbly vetëm për çat keqe. Sa ki bot keqen, qoftë e vogël, pak ki mund të shku. Qoftë e madhe, shumë ki mund të shku. Ama vetëm për çato që e ki bot. Pastaj po thotë: "O men amila salihan min dhakarin aw untha." E kush punon mirë për ju, qoftë mashkull, qoftë femër, wa huwa mu'min, e ai është besimtar ose besimtare, kush punon mirë, që ke mirë, është përblet për qatë mirë jo, është përblet për shumë, qka është ajo shumë, ja Rabbi? Fa ulaika yadkhuluna al-janna. Kush punon mirë, këta do të hynë në xhennet. Yurzaquna fiha bighayri hisab. Aty do të shpërblehen pa hisab, bighayri hisab. Edhe këta thot populli, në ka bo zullum bighayri hisab. Që do me thonë, Kurani ki bighayri hisab, pa hak, pa hile, bighayri hisab, pa llogari. Ama çka ki me hynë në xhennet, nëse punon mirë, e nëse punon keq, fala yujza, nuk shpërblet vetëm se për çat keqe, nuk ndeshkohet vetëm se për çat keqe. Ama s'po thot kush punon keq, ka me hynë në xhennet. Apo e shihni çfarë Kur'ani, çfarë libri madhështor të Allahut Azza wa Jalla kemi. Wa man amila salihan, e kush punon mirë, qoftë mashkull, qoftë femër, wa huwa mu'min, është kush prej kushteve të Kur'anit, mu konë besimtarë dhe besimtare, fa ulaika yadkhuluna al-janna, e këta do të hyjnë në xhennet, yurzaquna fiha bighayri hisab. Aty do të shpërblehen me shpërblimet e Zotit pa llogari dhe pa limit. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafur. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Në këtë ajet që po e përcekëm dhe përmendim, Allahu Gjelle Gjelaluhu po flet për cilësitë dhe karakteristikat e tij. Ghafiri dhanb, falës i gjunaheve, qabili tawb, e pranon pendimin, shadidul iqab, i rreth në dëshkim, dhe Paul është bamirës, katër i përfunduar. E pesa tash po tregon diçka që kush i ka dhe kush i posedon çdo cilësi, kush mundet me të falë gjunave, kush mundet me të pranu pendimin, kush mundet me të ndëshku dhe kush mundet me të dhuru, la ilaha illa hu. Ajo është një, nuk ka tjetër për posti. E nëse ti e din që ajo është një, nuk ka tjetër për posti, dhe i din ato cilësi, atë çka dush me bo? Dush me adhuru. Allahu Gjelle Gjelaluhu po thot në Kur'an: "Fa'budni wa aqimi s-salata li dhikri." Dhe adhuron mua, falenderon mua, bëhu me njës ndaj meje, dhe aqimi s-salata, dhe fali namazin li dhikri, që të me përmendesh mua. Nuk po thot fali namazin që ta kry një obligim, po përshka li dhikri me më përmend mua, se kur përmend Zotin Gjelle Gjelaluhu, tatma'innul qulub, zemrat qetësohen, zemrat lidhen me krijuesin. Ti kur e dën dikon dhe përmend, normal kur dën me thirr dikon, nuk mundesh ti vetëm me nxjerr telefonin edhe me fol vetëm me vete. Mirë po nxjerr telefonin edhe e thirr numrin, edhe përmend, edhe ja përmend emrin, pastaj e zgjat bisedën, buzëse kështu me radhë. A thua valla Allahu Gjelle Gjelaluhu, çish po mendon ti me thirr? Vetëm rrugës tu hec, çish po të mendon më lidh me ta? Jo, aqimi s-salata li dhikri, fal namazin që të me përmendesh mua. Në shumë ajete, washkuruni wala takfurun, falenderoni wala takfurun, mos me mohani. Që mundesh me mohu Allahu Gjelle Gjelaluhu, kur ai ti fal gjunat, kur ai ta pranon pendimin, kur ai jep të mira çdo sen, e ti të me mohu ata. Nuk shkon, fadhkuruni adhkurkum, përmendi mua që unë t'ju përmendi juve, washkuruni, me falenderoni mua, wala takfurun, e mos me mohani mua. Pse mos me të mohu ty ja Rabbi? Për çka mos me të mohu? Dikush do me të mohu. E fundit, wa ilayhi al-masir. Tek ai
është e ardhmja e çdo kuj. Tek ai do të kthehet çdo kush. E për çita nuk duhet me muhu. Për arsye se te ai ki mu kthyo prap. Inna lillah wa inna ilayhi rajiun. Kur na des dikush, na çka thojmë, çita jetë thojmë. Por me ngushtu veten dhe familjen. Ne jemi te Allahu wa inna ilayhi rajiun. Dhe tek ai ne do të kthehemi. Nuk ki ku mu kthyti edhe kur. Normal që keme hin toki, mu këthin tokë, për arsye se prej toke jenë gjallë, prej toke ke arë ke dunja. Baba jytë Ademi a.s. është kriju dhe formu prej tokes. Në tokë po jetan, prej tokes po hanë, në tokë po vepran, pastaj në tokë ki mu këthy. Dhe prej tokes ki morin gjallë, edhe me dalë para Allahut Azza wa Jall. Për çka? Me këshyrë se, a ki bot të ume me t'i falë Allahu Gjelle Gjelaluhu me katët. A ki bot gjuna që Allahu Gjelle Gjelaluhu me të dëshku. A ki bo mirë që Allahu Gjelle Gjelaluhu në gjennet me të mundësi me hy. Wa ilayhi al-masir. Dhe fundit është krejtë se të Zoti Gjelle Gjelaluhu keni për të këthy. Përsa ta në një ajet dhe me këtë për përfundojmë. Wattaqu yawman turja'un fihi ila Allah. Kini frikë një ditë, se qatë ditë kini më këthy të Zoti Gjelle Gjelaluhu. Një ditë ka më ardhë që kini më këthy të Zoti. Po para se më këthy të Zoti, thuaj me zemër dhe me shpirë dhe me trup e gjymtyr. Inna salati, vërtet namazi im, wa nusuki, dhe kurbani im, therja ime, wa mahjaja wa mamati, dhe jeta dhe lidhja ime, dhe jeta në përgjësi e vdekja, lillahi rabbil alamin, jam për Zotin Gjelle Gjelalu. Krejt që ka bëj i bëj për Zotin, edhe pësa e që ka nevoj, mirë po ne kemi nevoj për të. Allahu në mësof në të punë gjennet, ashtu se këtë në më të mësof në këtë dënja.